Ne tani do të flasim për histori të të zhdukurve në luftën e Kosovës. Ferdonie Çekrezi quhet gruaja që është në qendër të një bisede që do të përhapim pastaj për të parë gjithë këndet e saj të mundshme. Ka 24 vjetë që pret për burrin dhe 4 djemë, cilët u zhdukën në vitin 1999 nga serbët atje, dhe nuk janë dukur më. E ajo ende po pret, bashkë me në studio është fotografi Artan Korenica, i cili është autori i një ekspozite që quhet Mirë se vini në tavolin, e cila ka si tem pikërisht zhdukjen pa gjurm, pa dieni të... Të paktën 1600 personave që ende mbeten të tillë sot në Kosovë. Mirëmëngjes. Është kënaqësi që të kemi Artan. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Na fol pak sepse kjo ka qenë një temë që ka marrë vëmendjen tënde artistike dhe mundin tënd. Unë kom jetu diku 10 vjet në Amerikë dhe normal që historitë të Kosovës i kom përcjell sepse vi prej Kosovës edhe kom dëgjuar histori të ndryshme, tema të ndryshme. Po, masi që u ktheva prej Amerikës e ndëgjova storyn komplet të zonjes që diku mos të gabofsha një vjet ose dy ka prit familjarët e vetë, çdo ditë ka përgatit ushqim, ka prit që një ditë kanë më u kthy ata. Edhe masi që e ndëgjova këtë story une, e bona fotografin pritja të cilën zonja është ullë në tavolinë edhe ka tavolinë në shtru në konceptin e pritjes. Edhe momentin që e bona atë fotografi pati impakt shumë të madhë, sidomos në rrjetet sociale, ka pas shpërndarje shumë të madhe. Edhe mas fotografisë fillova me bu disa koncepte të ndryshme të pritjes me familjarët e personave të pagjetur. Na zgjati pak më shumë se sa që unë ku mendu, për shkak se këto fotografi që ishin nuk janë veç një fotografi ose nuk është vetëm një shkrepje, por është se cili e ka një historie mrapa, edhe me se cilin që jemi taku e ka spjegu historien që qysh e kanë marrë dikon të familjes. Edhe për mu personalisht kom pas shumë probleme sepse nuk më isha me flajt natën më të kalzu drejt për shkak të storjeve, edhe u kon shumë për mu emocionale se nuk më isha me kontrolu se cili e spjegoj kje storjen e vetë. Edhe më zgjati diku një vjetë gjysë kom përnu për këtë projekt. Momentin që i kom kry fotografit, na u futëm pandemi. Gjatë pandemis, mas në i fillova me shkru një skenar të shkurt të bazuar në historinë e zonjës. Pra është një ekspozitë e cila quhet Pritja dhe ndërkohë është edhe filmi i cili është Mirë se vini në tavolinë. Ndërkohë është një realitet shumë i dhimbshëm, mendoj që e prek thellë çdo njerëz që dëgjon. Zonja Ferdonie në këtë rast po edhe shumë familjarë të tjerë janë simbole të dhimbjes, të guximit, të këmbgulës, po si kanë qenë komunikimet të tua me zonjën Ferdonie? E komunikimet kanë qenë, masi që e bom fotografin, e pata pyt që nëse, dhe më thonë, janë 5 minuta për fotografin që e kumë bo të zonja, po momenti që e kumë bo atë tavolinë, veç unë e di se nuk po du me qit dhimbjen të une që sa kumë hek me bo atë fotografi, po atmosfera si atmosfera në shpi, me shku zonjes edhe njëherë une mas sa viteve dhe me ja kriju tavolinën edhe me e ule na tavolinë, për mu ka qenë shumë, nuk më isha me përbaluk, e kumë fotografu shumë shpejt dhe kumë ikë shumë shpejt dhe bërë një atmosferë që kërë kurës folke kur gjose, na kemë një ekip aty, edhe po zonja është sa që mirë, sa që më pathonë Artan, jeta jamë dhe misioni jamë është me lonë sa ma shumë histori për familjen teme. E kështu që në një farë forme, na ka hapë dyrë të shtëpisë dhe më pathonë Artan, që ka do që duhet, hajde, dhe kur i thash për filmin, normal që gjithmonë e kom pas shumë problemi, i thash e kom shku një skenar, po të lutë në ledzo, po nëse me ndonë që, sëpse na e kena gjiru krit filmin në shpinë e zonjës, edhe i thash nëse një moment shti me undi keq, të lutë në athujem se nuk vi me e gjiru filmin. Edhe jam tha, jo, Artan, asë një problem, s'ka shpia, është e jotja, për ndryshe komplet filmi, është i shkur 12 minuta, edhe shka të që e shini në film, është komplet në shpinë e saj e kemi gjiru, na ka dhonë me i përdor këpucat originale të fëmijëve dhe të burrit, sepse është pjesë e filmit, na ka dhonë pijamat, na ka dhonë këto qarshafat që i ka krit me emna, sepse tash e ka shpinë, e ka bollë muze,
Po për mu, unë gjithmonë e kom pas shumë problem komunikimin, po fati jam i mirë, e kom dhe producentin i cili është Edi Kastrati, ai e njeh shumë më mirë dhe është aktor, edhe ju ka qas pak më ndryshe, ai më ka letu edhe komunikimin, se për ndryshe besom që nuk e di njëri. Është që na vështirë, e dim sa patjetër. Artan, po çfarë të ka bërë përshtypje ty ose ndoshta edhe ekipit tënd nga ajo shtëpi ku zonja Çekrezi për 2 vite ka pritur bashkëshortin edhe djemtë e saj? Po më ka, diçka më ka bërë përshtypje, atë më ka bërë përshtypje që kur kom një prej njerëzve që e ka bërë çdo ditë drekën, që ka besuar që vijin, është nuk për mua u kon që kur e imagjinojsha që ti duhesh edhe gjithmonë jetu prit që e pata diskutu pak më moti me një shoqe, shpjegojsha për konceptin pritja, tha mua ka hub tha qani që një ani vjet, tha dhe unë shpeshherë hala kur një zhurmë të dera unë e hapi derën presë mos po më vjen qani. Tash domethënë është paranoshka, domethënë pritja që ma shpjegoi në shoqë, tha unë pres për qanin, mm-hmm. E derisa kjo i ka prit çdo ditë është shumë e rëndë. Domethënë me prit, edhe mas te momentin që bëm skenarin, unë i thash që i kum shti në skenar që kejnë dhe gjënë dhe zona, edhe tha për një kohë gjatë ta ku mendu që ka ardhë dikush prej fëmijëve po më thirrë prej katit dytë, ka zbrit por sepse ka mendu që ka dëgjuar zërat e tyre, zërat e familjes vetë, kështu që është shumë e dhimbshme. Po na gjithmonë po thamë kudo që përshkojmë me ekspozitën dhe me filmin, na e kemi ngrit veç një pikpytje jonë është ku janë këta njerëz, është pyetje që kemi ende ne, dhe familjarët meritojnë që dinë se ku janë tafërmit e tyre. Ne do të kthemi pasi të gjojmë një këngë, është një që quhet Overcome nga Nothing But Thieves. Po të flasim pak edhe për momentin kur kjo ekspozit hapet, kur pritja hapet, e cila që dhonë tjetë një moment tensionesh midis Serbisë dhe Kosovës, dhe mësimet që mund të marrim nga pritja. Ne jemi në studio këtu në Wake Up bashkë me Artan Korenicën, ai është fotograf dhe autor filmit tani më. Mirë se vini në tavolin, quhet filmi shkurtër bazuar në jetën e Ferdonia Çekrezit, e cila pret prej 24 vjetësh katër djemt dhe burrin e saj, cilët u morën nga serbët për të mos u kthyer më kurrë në shtëpi, paktën jo deri tani, edhe dihet që shpresa është për së paku varret e këtyre njerëzve. Na trego pak kush ishin. Çfarë dim për këtë familje? Kush ishin këta djeme, ky burr që vetëm simbol janë i 1600 të tjerëve që? Po, unë i njeh sepse i kam afër lagjës, i kam pas, edhe njonin prej fëmijëve të saj o ka qenë gjenerat, të cilin kemi lujt ko pas kohë, nuk është që e kom pas qak, po kemi lujt ko pas kohë bashk, e një komplet, sepse Gjakova është shumë e vogël edhe njojmë një tjetër, edhe i kom pas shumë afer lagjës. E personalisht nuk është që e kom pas në njonin shak shumë të afert, po në këtë grupin e këtëve që i kanë marrë, më zga bovësha është me 2 ose 3 dit mas bombardimeve me njëherë, aty kanë qenë edhe 2 shok të mi të ngusht të jetës teme, që e kom pas njërin e në klasë dhe vlau i ti, kanë qenë me kretë këtë grupin, shtu që gjithmonë une... Për ta e kishin pjesë një grupi burrash, po, që të rinjë që jomorë. Po, që jenë largu, që jenë strehu me një shpi momentin që kanë fillu me hi serb në lagje, edhe i kanë marrë kretë komplet bashkë, mos numri nuk e di, po e di që i kanë qenë disa 10-15-20, nuk e di sakt, po jeni unë i një personalisht, i kum një ofë sa kemi qenë vegjel, e si dhe mos të dy shokë. Që me ndodhë se unë ndodhë atyre? Do të ketë një? Nuk më i me dhonë, nuk kisha pas qef me folë për këtë pjesë, sepse nuk e di dhe më i me gabu shumë. Që, unë thash qëlimi jo në është veç me i pyt njerës të duhun ku janë këta, po unë nuk kam përgjegje, unë e kom ngrit pytjen edhe nuk e di. Se 24 vjetë dhëtë kishën mjeftuar për të marrë një përgjigje se ku ndodhen këta njerës, këta 1600 njerës. E vërtet, edhe na përpunojmë për që kjo ka qenë edhe qëlimi komplet i këti projekti, që tash sot do tjetë në Tiranë, kena me vazhdu në kretë Evropën, kemi me shku me ekspozitën, pas ta kemi me shku edhe në Amerikë, shtu që nuk e di, por shpresoj që mu i me indihmu me nëjë përgjigje.
Nëse ndalemi tek ekspozita pritja, ekspozita ka qenë dhe në Prishtinë edhe në Vienë edhe ti po thua që do të jetë dhe në vende të tjera të botës, po do të jetë në Tiranë edhe kemi 20 portrete në Mosgaboj apo jo? Po. Edhe secili portret ka informacione specifike dhe ka shumë histori aty brenda. Nëse mund të ndaje edhe diçka tjetër për histori të tjera dhe portrete të tjera. Po, e kemi një portret që është një grua me një djalë që janë tulur në tavolinë bashkë, është fotografia. Edhe shkruan mrapa me ato balonat cilat thati Cboj, që tregon që kur kum pyet për historinë e kjo zonja ka qenë 7 zone, edhe e ke anuar burrin edhe ai nuk e dinë a ka qenë çik apo djalë që i thojmë në gjuhën ton. Edhe kja e kena bo konceptin për shkak që thot mrapa i Cboj që është djalë. Që është djalë për me i tregu që djalë që kjo është fotografia cilin jemi të folë që ky është djali që ishte në bakë, po. Ky nuk e ka taku babën e vet kur, dhe më thonë zonja ka qenë 7 zonë në periudhen që e kanë marë. Që storjet, po thonë se cila është seriosisht, është shumë e dhimshme. Njëra më e dhimshme se tjetra. Edhe ne këtu jemi shumë të prekur në fakt. Por sot do të ketë mundësi çdo kush që ta provojë këtë pritje, të ulet në këtë tavolinë pritje në qendrën e artit Agimi në orën 19. Unë dua të di kush tjetër i është bashkuar kësaj tavoline më herët. Qoftë për ekspozitën, qoftë për filmin. Për ç'është po mendon kush është bashkuar, kush ka ardhur në ç'është ulur me zonjën Ferdonien? Tash e kemi në Kosovë, e kemi pas kryeministrin, ministrat të gjithë kanë ardhur përveç presidentes që unë e kom lajmëruar me vonesë, po kanë ardhur më në fund që është desht me ardh, unë e ftesin i kumë bëtë gjithë sidomos politikanve, po kanë ardhë sepse në Prishtinë kemi pas dy javë të hapun, kanë ardhë sidomos në premier prej kryeministrit e krejt të tjertë të poshtë, artista kemi pas edhe në Vjenë tash që ishim patëm eurë deputet, patëm artista, kanë ardhë njerëz a din qysh, kja ekspozitur në gjithmonë thamë nuk i është qaqë komplekse sa që nuk mui asë me spjegu që shpeshe kush dhe që vjenë, asë nuk mui me thonë atë polqej, asë që shpët doke, dhe me thonë është një ekspozit që kush dhe që përshkojmë për thonë na me këtë ekspozit nuk mui më kur gjo me folë. Zakonisht asë nuk, momentin që e hapim, e kemi mirë se keni arë në ekspozit, ekspozita është e hapun. Kaq nuk mui me folë ma shumë për këtë ekspozit, si që të mund për thonë që na e kena pru, edhe që ka kemi ditë dhe që kemi dashtë me thonë, e kemi thonë me fotografi, sepse që ka të që për ishtojmë kësa ekspozitës për isha dhe vetë, edhe qëllimin sot që e marë këtu është që me ju tregu njerëzve që kam e qenë 5 ditë e hapun, po asë mu personalisht nuk po di çka me fol sepse këto fotografi folin çaj shumë sa që unë seriozisht çka do që po shtoj gjithmonë peshë veten që nuk jam të shtu gjanat e dhuna, po ja që më ka me të ndorë mu me fol ko pas kohë për këtë ekspozitën, po unë e preferoj edhe gjithmonë thamë unë jam fotograf cili folje me fotografit. Me pas ditë më fol më mirë edhe më shkru isha bashkëtar, po ja se nuk ka as pak keq gjithsesi. Po do të të pyesja në fund, duke qenë që ti kalon kohë me këta njerëz edhe do apo s'do reflekton pasaj edhe ndjenjat e tyre duke parë se si ata ndjehen. Si ndjehen ata në situatën aktuale midis Kosovës dhe Serbisë? Kanë ata opinion mbi sa po ndodh? Ndjesi? Po, gjithmonë përgjigja e këtyre është që s'kanë bo asgjë, sepse derisa nuk i kanë gjithë familjarët është që s'kanë bo asgjë. S'mundi me thonë, kanë bo pak ose kanë bo shumë, kur këta s'kanë marrë asnjë përgjigje. Qëtu që gjithmonë është që s'kanë bo asgjë. Po, nuk kanë ata në këtë moment, me këtë situatën e tensionuar të Kosovës dhe të Serbisë, frikë të rikthimit të një gjëje e cila ka ndodhur më parë. Nuk kam përgjigje për këtë pjesë sepse a kemi frikë mo në një luftë e kemi kalu, që shpresoj mos ta kaloj askush. Unë kam pas vetëm 19 vjet, përndryshe dhe jam kohën dhe pjesëtar i ushtrisë. Nuk isha pas qef asni njërit në botë si a kisha uru me kalu me një luftë, si të mos me një luftë ka kemi kalu na që ka qenë edhe aja para se me luftu na jemi konë në luftë, kështu që
jemi një gjeneratë që e kemi vujt shumë keq, pasojat atyre i vuajmë dhe sot, edhe përshpresoj që të paktën fëmijët tonë mos të kanë këto pasoja. Artan, shumë faleminderit. Për gjithë juve që doni që të shikoni këtë ekspozitë një herë tjetër në atë quaj qendra. Mirë se vini në tavolinë në qendrën e artit Agimi në orën 19 nga data 26 deri në datë 31. 31 është hapën. Sonte domethënë është me ftesa, është vetëm sonte është me ftesa për shkak se bashkia e ka financuar në far formë dhe mm-hmm. i kemi njerëz të pakës. Ju kanë mbështetur. Po, na kanë mbështetur. Kështu që e kemi me ftesa. Dhe për premierën pesë të parët kanë dhe zonjën Ferdonia aty në tavolinë. Po, pesë të parët, me sa di unë e kemi edhe listën, unë hala se kom pa, tash për shkojnë qendër, sepse jemi tu bo gati për sonte, edhe me që më duket nuk e spjegum, tavolinën që e kemi, filmin kush do që dënë me e pa, filmin e shkurt, tavolina vjen komplet, tavolina e fotografisëve që kemi për këtu në qendër, është e njëta, është originalja, është e shtrune me ushqime, me krejt, dhe më thonë, për me dashme e pa filmin, muin më ullë veç 5 vetë në tavolinë, edhe me e pa filmin, përshkak se i ka konceptin që dush më ullë në atë karik, mm-hmm. pak të në 12 minuta, një farforme me prit, edhe me përjetu atë tavolinë. Shumë mirë. Shumë faleminderit për kohën sot në mëngjes me ne Artan Korenisa, fotograf, autor i filmit Mirë se vini në tavolinë dhe ekspozitës Pritja tek Qendra Kulturore Agimi, tani e rihapur në qendër të Prishtinës. Ishkinema Agimi.